Bazuar në të dhënat e deritanishme të hetimit, Report TV ka rindërtuar grafikisht skemën e aksidentit fatal në Librazhd, ku mbën jetën Elmi Keqa, Elona Keqa dhe Elis Sulmataj, ndërsa u plagosën dy të tjerë. Mercedes-Benz Mlok udhëtonte familja nga Kuksi, duke lëvizur nga Elbasani në drejtim të Librazhdit, ka kryer parakalim të gabuar, duke devijuar korsin dhe përplasur me mjetin Ford që drejtohej nga Sajmir Gjuzi. Për pasoj, Mleja ka përfunduar në lumin shkumbin. Përplasja ka ndodhur në kthezën e Murashit, ndërsa për ngjarjen është ndaluar drejtuesi i Fordit, Sajmir Gjuzi, i cili ka deklaruar se po lëviste në korsin e tij kur përballi ka shkuar Mercedes-Benzi. Ende nuk dihet shpejtësia e lëvizjes për secilin mjet, ndërsa hetimet për këtë ngjarje po kryhen nga prokuroria e Elbasanit, e cila pritet të kryejë ekspertizë të thelluar për të zbardhur të plot të gjithë dinamikën e aksidentit fatal dhe shkaqet e tij. Report TV ka ardhur sërish në vendin e ngjarjes ku aktualisht po punohet për riparimin e barierave mbrojtëse tek kësaj rruge. Ndërkohë, siç duket dhe me sy të lirë, betoni i cili është i vendosur në aksin rrugor Elbasan-Librazhd është totalisht i amortizuar dhe nuk arrin që të mbajë më sinjalistikën e re. Ky aks që mirëmbahet nga kompania të dy me administrator Artan Sakon është kthyer shpesh në burim aksidentesh për shkak të rënjes së gurëve nga mali, lagështisë dhe barierave pa bazament. Sa herë që ka rreshë shiu në të gjithë aksin rrugor Elbasan-Librazhd te vendi i quajtur Thesa e Murashit ka rënje gurësh. Sipas ekspertëve rrugor, duhet vendosja e rrjetave mbrojtëse. Në periudha me shira dhe temperatura të ulta, rruga bëhet e rrezikshme për shkak të tatëpjetave dhe kthesave të vjueshme dhe për të shmangur rreziqet duhet pajisur me sinjalistik kufizuese të shpejtësisë dhe sinjale rreziku si dhe duhen marr masa për hedhje kripe në rast të ngricash, thanë ekspertët. Segmenti Elbasan-Qafthan është shumë i mbingarkuar dhe me kthesa të vjueshme, kamionët me rimorkë bëjnë të pamundur parakalimin, ndaj çdo manovër bëhet shkak për aksidente.